Përshëndetje, unë jam Migela dhe bashkë do zhvillojmë disa seanca përgatitore për provimin e lirimit. Seanca e parë ka të bëjë me bashkësitë dhe do shohim se si formohet bashkësitë numerike derisa të arrijmë tek bashkësia e numrave reale, bashkësia e numrave reale. Të rjapim fillimisht për kufizimin e një bashkësie. Çfarë është bashkësia në vetvete? Bashkësia është një grup elementësh që kanë një cilësi të përbashkët. Dhe këtë cilësi të përbashkët ne e quajmë veti karakteristike të bashkësisë. Si formohet një bashkësi? Meqense këta elementë pra kanë një cilësi të përbashkët, atëherë themi që këta i përkasin të njëjtit grupi ose formojnë një bashkësi. Kjo cilësi përcakton pikërisht dhe elementet e bashkësisë. Për shembull, bashkësi kemi në qoftë se themi nxënësit e një klase, nxënësit e klasës së 9, nxënësit e klasës së 9 përbëjnë një bashkësi. Kush është cilësia e përbashkët? Cilësia është që ata janë të gjithë të klasës së 9. Tjetër, një bashkësi tjetër është bashkësia e ditëve të javës. Nëse themi grupimi pra i ditëve të javës, atëherë ky grupim përbën një bashkësi, sepse ne jemi në gjendje të përcaktojmë se cilat janë ditët e javës, duke filluar nga hëna deri tek diela dhe kështu me radhë, ose stinët e vitit. Edhe stinët e vitit përbën një bashkësi. Tjetër mund të themi një grupim të tillë, grupi i vajzave të bukura të klasës. Kjo mund të jetë bashkësi apo jo? Kjo nuk mund të jetë një bashkësi, pse? Sepse bashkësia është një grup elementësh tam që kanë një cilësi të përbashkët që është e vërtetë. Ndërsa nëse ne themi bashkësia e vajzave të bukura të klasës, atëherë duke qenë se nuk mund të përcaktohet nëse një vajzë është e bukur apo jo, pasi dikush thotë që është e bukur, një tjetër thotë që nuk është e bukur, ne themi që ky grupim nuk përbën një bashkësi. Ose mund të themi për shembull bashkësia, nëse themi një fjali nesër bie shi. Edhe kjo nuk përbën një bashkësi. Atëherë, shohim se si formohet bashkësia e numrave reale. Japim konceptin e bashkësive numerike. Bashkësitë numerike janë bashkësia e numrave natyror, që është bashkësia e elementeve nga 1-shi, 2-shi, 3-shi dhe kështu me radhë. Më pas kemi një bashkësi më të gjerë që e kemi quajtur bashkësia e numrave të plotë, që si formohet? Formohet nga bashkësia e numrave natyror, nga bashkësia e numrave negativ, së bashku me 0. Bashkësia e numrave natyror dhe bashkësia e numrave të plotë janë bashkësi të pafundme. Më pas është një bashkësi akoma më e gjerë se bashkësia e numrave të plotë, që është quajtur bashkësia e numrave racional, dhe kjo bashkësi përbëhet nga të gjithë elementët e trajtës më përmbina. Pra përbëhet nga të gjithë elementët që ne mund të shkruajmë si thyesa, ku n-ja është numër i plotë, ndërsa n-ja është numër natyror. Atëherë, cilët janë numrat që përfshihen në bashkësinë e numrave racional? Janë të gjithë numrat tam që mund të shkruhen si thyesa. Është 1 e treta, është 2 të pesta, dhe kështu me radhë. Po numrat e plot, apo dhe numrat natyror që përfshihen në numrat e plot, a janë numra racional? Përgjigja është po, sepse të gjithë numrat e plot ne mund të shkruajmë si thyesa me emërues 1. Minus 3-shin mund ta shkruajmë si minus 3 përmbi 1, pra mund ta shkruajmë në trajtin e një thyese. Kështu që themi, numrat e plot përfshihen në bashkësinë e numrave racional. Tjetër, po numrat dhjetor a bëjnë pjesë në bashkësinë e numrave racional? Numrat dhjetor ne i kemi të fundëm ose të pafundëm. Numrat e fundëm ne mund të shkruajmë si thyesa. 0 presje 3-shi për shembull mund të shkruhet si 3 të dhjetat. Pra vendoset numri pa presjen dhjetore dhe emëruesi do përmbaj aq 0 sa kemi shifra pas presjes. Kështu që meqense dhe numrat dhjetor të fundëm ne mund t'i shkruajmë si thyesa, përsëri themi që numrat dhjetor të fundëm ndodhen në bashkësinë e numrave racional. Dhe tjetër, numrat dhjetor të pafundëm i ndajmë në dy grupe. Kemi numrat dhjetor të pafundëm periodik dhe numrat dhjetor të pafundëm jo periodik. Periodikët janë numrat të cilët shifra ju përsëritet pafundësisht, shifra mbas presjes, ndërsa jo periodikët janë ato numrat të cilët kanë një pafundësi shifrash, por që nuk kanë ndonjë rregull përsëritje.
Për shembull, numri 1-5-3 me vizë lartë është numri 1-5-3-3-3-3 dhe kështu me radhë. Pra 3-shi përsëritet pafundësisht herë. Mirë, po ne kemi mësuar që dhe këta numra ne mund t'i shkruajmë si thyesa. Si shkruajmë si thyesa? 1-5-3-shi me vizë lartë do shkruhet si thyes në këtë formë. Emëruesi do përmbaj aq nënta sa ka perioda. Perioda ka vetëm një shifër, kështu që do kemi 1-9 dhe aq 0 sa ka para perioda. Para period këtu nuk kemi shifër para numrit 3 dhe pas presjes. Kështu që nuk do vendosim asnjë 0. Ndërsa numëruesi si gjendet? Shumëzohet numri që kemi me 10 dhe merret vetëm pjesa e plot. 1-5-3 herë 10 bëjnë 13. Minus pjesën e plot të numrit që kemi. Pjesa e plot e këtij numri është 1-shi. Kështu që 1-5-3-shi me vizë do shkruhet si 12-9 si thyes, ose duke e thjeshtuar me 3 do shkruhet si 4-3. Pra meqense numrat dhjetor periodik ne i shkruajmë si thyesa, themi që edhe këta përfshihen në bashkësinë e numrave racional. Pra bashkësia e numrave racional përmban numrat e plot. Përmban numrat dhjetor të fundëm. Dhe numrat dhjetor të pafundëm periodik. Kemi përcaktuar në këtë mënyrë pra trajtën e numrave racional. Numrat dhjetor pastaj të pafundëm jo periodik ne i klasifikojmë në një bashkësi tjetër që e kemi quajtur bashkësia e numrave irracional. Dhe çfarë elementë është përmban kjo bashkësi? Tham janë të gjithë numrat e pafundëm, por që shifrat nuk kanë ndonjë rregull përsëritje. Atëherë, një numër i tillë për shembull është rënja katrore e dyshit. Qose ne do e njësojmë rënjën katrore të dyshit me makinë llogaritëse, ai do ketë një pafundësisht shifrash mbas presjes ditore. Ne prapërsisht e marrim atë 1-5-4. Tjetër, nëse marrim rënjën katrore të 3-shit, e njëjta gjë. Qose marrim rënjën e 5-s, e njëjta gjë. Në përgjithësi, nëse marrim rënjën e të gjithë numrave të thjesht, ku numrat të thjesht kemi quajtur ata të cilët kanë pjestues vetëm 1-shin dhe veten e vet, atëherë rënja e këtyre numrave të thjeshtë pra tham do të jetë një numër irracional, pra është një numër dhjetor i pafundëm, jo periodik. Gjithashtu numra irracional janë dhe numrat e njohur. Është numri pi, që ne prapërsisht e marrim të barabartë me 3-14. Mirëpo në fakt ai është një numër dhjetor, jo periodik, pra është numër irracional. Pra deri tani çfarë kemi? Kemi që bashkësia e numrave natyror përfshihet në bashkësinë e numrave të plot. Bashkësia e numrave natyror gjithashtu përfshihet ku? Edhe në bashkësinë e numrave racional, meqense tham të gjithë numrat natyror ne mund t'i shkruajmë me emërues 1 ashtu si numrat e plot. Bashkësia e numrave të plot përfshihet në bashkësinë e numrave racional. Po në bashkësinë e numrave irracionala përfshihet në njëra prej bashkësive? Përgjigja është jo. Pse? Sepse këta numra janë të fundëm. Numrat natyror, numrat e plot, numrat racional kemi një bashkësi të pafundme, por ata janë periodik. Dhe një numër nuk mund të jetë njëkohësisht dhe numri i fundëm dhe numri i pafundëm, apo dhe i pafundëm periodik dhe jo periodik nuk mund të jetë njëkohësisht. Kështu që bashkësia e numrave irracional e prerë me bashkësinë e numrave racional është bashkësi boshe. Bashkësi boshe shënoj me gërmën fi greke. Ndërsa bashkimi i bashkësisë së numrave irracional me bashkësinë e numrave racional na përbën atë që ne e quajmë bashkësia e numrave real dhe shënoj me r. Tërë çfarë ishte prerja dhe çfarë është bashkimi i dy bashkësive? Prerja e dy bashkësive që shënohet me këtë simbol është bashkësia që përmban të gjithë elementët e përbashkët ndërmjet dy bashkësive të dhëna. Prerja e dy bashkësive, më falni, bashkimi i dy bashkësive është përsëri një bashkësi që përmban ose elementët e bashkësisë së parë ose elementët e bashkësisë së dytë. Pra në të rësi do përmbajë të gjithë elementët e të dy bashkësive. Nëse do të paraqesnim këto me diagram veni, po të shënojmë
Në këtë drejtë këndë është bashkësinë e të gjithë numrave real, atëherë bashkësia e numrave real thamë ndahet në bashkësinë e numrave racional dhe në bashkësinë e numrave irracional. Më pas, kjo bashkësia e numrave racional përmbante numrat e plotë që i shënuam me Z, ndërsa numrat e plotë përmbanin K, përmbanin numrat natyror. Dhe shohim që edhe nga diagrama e Venit, numrat natyror, numrat e plot dhe numrat racional nuk i presin numrat irracional. Marim një shembull të shohim se si funksionon prerja dhe bashkimi i dy bashkësive. Në qoftë se kemi dy bashkësi A dhe B, A-ja është bashkësia me elementet 1, 3, 5, 7, 8. Ndërsa B është bashkësia me elementet 1, 2, 3, 4, 5, 6. Kush është prerja e bashkësis A me bashkësin B? Që shënohet A prer B? Thamë që prerja përmban të gjithë elementet e bashkësive e përbashkët të dy bashkësive. Shohim qartë që elementet e përbashkët midis A-s dhe B-s janë 1-shi, 3-shi dhe 5-shi. Tërë ka që do tjetë prerja e tyre. Ndërsa bashkësia A bashkuar me B, përmban të gjithë elementet e tyre. Atëherë do përmban njëshin, me qënëse njëshin do dhe të këtë dhja bashkësit, a i do shënohet vetëm një herë. Tjetër, kemi dyshin të bashkësia B. A i do tjetë elementi i bashkimit, përbashkësisht se nuk është të bashkësia A. Kemi treshin, që është elementi përbashkët. Kemi 4-ën, 5-ën, 6-ën, 7-ën dhe 8-ën. Pra bashkimi do përmbajë të gjithë numrat nga 1-shi deri tek 8-a. Në këtë rast si i kemi dhënë bashkësitë? Bashkësitë ne i kemi dhënë me emërtim, pasi bashkësitë jepen në forma të ndryshme. Cilat janë format e dhënies së bashkësive? Një bashkësi mund të jepet me emërtim, mund të jepet me tabelë, mund të jepet me përshkrim, mund të jepet dhe me diagram Veni. Në qoftë se ne kemi dhënë të gjithë elementet e bashkësisë, themi që bashkësia jepet me emërtim. Në qoftë se ne japim një përshkrim të asaj bashkësie, themi që bashkësia jepet me përshkrim. Për shembull, në qoftë se unë do thoja bashkësia e stilëve të vitit, atëherë e kam dhënë bashkësinë me përshkrim, pasi kam dhënë vetin karakteristike të bashkësisë. Në qoftë se ne e japim bashkësinë me anë të vetis karakteristike, themi që ajo është dhënë me përshkrim. Atëherë po shënojmë me A, bashkësia e stilëve të vitit. Kështu e kam dhënë bashkësinë me përshkrim. Në qoftë se unë do jap tani elementët e kësaj bashkësie, themi që bashkësia është dhënë me emërtim. Atëherë si do jepej me emërtim? Cilët janë stilët e vitit? Janë pra vera, vera, vjeshta dhe dimri. Në këtë rast, them që e kam dhënë bashkësin me emërtim. Po me tabelë, si jepet një bashkësi? Bashkësia mund të jepet mund të jepet me tabelë, mund të jepet dhe me diagram Veni. Më falni, me tabelë mund të japim vetëm nëse kemi një funksion midis dy bashkësive dhe atë e paraqesim me anë të një tabele. Ndërsa me diagram Veni si do paraqitet bashkësia? Paraqitet e tillë, shënohen në këtë rreth, në këtë vit të mbyllur, pra shënohen elementet e stinëve të vitit që janë pra vera, vera, vjeshta, dimri. Dhe themi që kemi paraqitur bashkësinë me anë të diagramit të Venit. Tjetër. Në qoftë se u them jepet bashkësia e numrave natyror më të vegjël se 7. Atëherë kjo si do shkruhet? Në qoftë se do themi, ma jep këtë bashkësi me emërtim, numrat natyror më të vegjël se 7 janë 1-shi, 2-shi, 3-shi, 4-a, 5-a dhe 6-a. Po me përshkrim, si do jepet kjo bashkësi? Me qënë se numrat i kemi natyror më të vegjël se 7, kjo do shkruhet janë x-et, pra kur bashkësia jepet me përshkrim, futet një ndryshore në këtë rast x, dhe themi janë x-et nga bashkësia e numrave natyror, të tillë që x-et janë më të vegjël se 7.
UX-et më të vegjël se 7 përbën bashkësi, më falni vetim karakteristike të bashkësisë. Kjo E-ja e rrumbull akosur është shenja e përfshirjes së një elementi në një bashkësi. Kur themi një element përfshihet në një bashkësi, përdoret ky simbol. Por nëse themi një bashkësi A përfshihet në një bashkësi B, atëherë përdoret ky simbol, përdoret kjo uja e shtrirë në dallim nga simboli i përfshirjes që kishim për elementet. Pra për përfshirjen e elementëve përdoret ky simbol dhe për përfshirjen e bashkësive përdoret ky simbol. Themi që bashkësia A përfshihet në bashkësinë B në qoftë se të gjithë elementet e bashkësisë A ndodhen në bashkësinë B. Këto pra janë disa nga vetit kryesore të bashkësive, se si jepen ato, jepen me emërtim, thamë dhe me përshkrim dhe me diagram Veni. Tjetër, thamë mënyrën e ndërtimit të bashkësisë së numrave real, që jepe si bashkimi numrave irracional me numrat racional. Dhe tjetër, duhet kemi parasysh sigurisht për kufizimin bazë të bashkësisë, vetin karakteristike, sepse si që shohim vetia karakteristike në duhet për të dhënë bashkësin numerike me përshkrim, duhet të njohim konceptin e prerjes të dy bashkësive, bashkimit të tyre dhe përfshirjes së dy bashkësive.